Florenc Hoxha, ish kreu policisë bashkiake Tiranë gjatë mandatit të Zotit Basha, u la sërish në burg nga gjykata e apelit në lidhje me akuzat për dhunë tubim të palishëm. Hoxha nëpërmjet avokatit të tij Vikaso kërkoi për të dytën herë zëvendësimin e arrestit me burg në një masë më të lehtë, por kërkesa e tij u refuzua nga trupi gjykues. Arrest me burg u caktua edhe për Dorian Prodotuarin, i njohur si protestues i UNAZ-s së re, arrestuar pas protestave të opozitës para parlamentit disa javë më parë. Në përfundim të këtyre masave, ish deputeti demokrat Klevis Balliu u shpresi gjykatat po japin pa drejtësi. Let na tregoj një xham të thyer tek parlamenti. Let na tregoj një polic të lënduar. Absolutisht asnjë, sepse nuk ka patur dhunë, ka patur thjesht protestë. Një protestë e cila vjen si shkak i legjitimitetit të kësaj qeverie. Nuk ka mbetur gjë tjetër tani më sesa vetëm të shohim live gjykatat në RTV. To tani janë gjykatat e RTV-s, janë gjykatat e rilindjes. Trupa e gjykuese e përbërë nga Artur Kalaja, Flutura Skënderi dhe Artur Goxha, vendosën arrest me burg, që u caktua edhe për protestuesit Ilir Hamedani, Ferit Tangshi, Saimir Rexhepi, Agim Peposhin. Dërsa trupa e gjykuese refuzoi të pranojë ankimimin e prokurorisë për të rikthyer në qeli 10 protestues, për të cilët më herët shkalla e parë kishte caktuar detyrim paraqitje.